Diskriminimi banorëve të zonës së Ish Kënetës nga ana e Bashkisë Durrës për shkak të vetëpranimit. Ky është vendimi marr nga Komisioneri për mbrojtje nga diskriminimi. Problemi kryesor i këtij komuniteti lidhet me kanalin e ujrave të ndotur që përshkon zonat urbane dhe pasi mbledh këto ujra të zeza të banesave derdhet në detin Adriatik. Në një intervistë për Adrianet, Komisioneri për mbrojtje nga diskriminimi Robert Gajda shpjegon arsyet të kësaj vendimmarrjeje. Faktikisht ky është një vendim si disa të tjera që ne kemi dhënë edhe për bashkitë të tjera ku ne kemi konstatuar situata të ngjashme. Le të themi ajo që neve kemi vënë re në bashki të ndryshme, që në një farë mënyre për disa shërbime esenciale dhe të rëndësishme që bashkia do duhet t'i ofrojë banorëve të saj, është vënë re që në disa vendbanime apo në disa zona të ndryshme të bashkive, bashkitë nuk kanë kryer investime prej vitesh. Kjo kuptohet që cënon jetën e qytetarëve, cënon të drejtën e tyre, sepse bëhet fjalë për shërbime të tilla si ujësjellës, ujëra të bardha, bëhet fjalë për shërbime të tilla si kanalizime të ujërave të zeza, si ndriçim, si infrastrukturë rrugore e tjera. Ajo që neve evidentojmë në të vërtetë është një krahasim që bëhet midis zonës ku pretendohet që është, e cila pretendon që është diskriminuar, dhe zonave të tjera në të njëjtin qytet. Dhe në bazë të informacionit që neve administrojmë, kur shikojmë që një bashki ka investuar pothuajse në të gjitha zonat e një qyteti, dhe vetëm në një zonë specifike të saj nuk ka kryer investime prej kohësh, atyre neve konstatojmë që në këtë zonë për shkak të vendbanimit, i cili është një shkak i parashikuar në ligjin për mbrojtje nga diskriminimi, neve konstatojmë që mos ofrimi i shërbimeve në cilësinë si në të gjitha zonat e tjera, të këtyre shërbimeve esenciale. Pikërisht në këtë zonë të caktuar, le të themi, në konvështrimin e institucionit është një lloj sjellje veçuese, është një lloj sjellje përrjedhoi jo trajtimi barabartë i këtyre banorëve dhe përrjedhoi është një sjellje diskriminuese. Përsa i përket afatit të vendosur prej 30 ditësh, komisioneri sqaron se situata alarmante me të cilën përballen prej vitesh këta banorë nuk mund të zgjidhet gjatë këtij harku kohor, por do duhet që Bashkia Durrës të dorëzojë një plan konkret pran këtij institucioni mbi zgjidhjen e kësaj problematike. Afati 30 ditor duhet kuptuar në disa këndvështrime të ndryshme. E para njëherë, situata për cilën po flasim nuk zgjidhet në 30 ditë, sepse kuptohet që ka nevojë për planifikim, ka nevojë për alokim buxheti, ka nevojë për prokurime, ka nevojë për punë. Ajo që neve kërkojmë në këtë rast, brenda 30 ditëve, është që Bashkia Durrës të na sjellë një plan konkret që ka për le të themi infrastrukturimin e gjithë zonës. Pra për ato gjetje që ne kemi bërë dhe që janë konstatuar që nuk kanë ndodhur, ato investime që duhet ishin bërë dhe nuk janë bërë, neve i kërkojmë në rasti konkret bashkisë që të na sjellë një plan masash me projekte konkrete që kanë ndërmend të investojnë në zonë, me afate konkrete kur kanë ndërmend që këto të mbarojnë këto masa që do të merren, me alokim ose marrjen e masave për alokimin e buxhetit konkret për realizimin e tyre. Pra kërkojmë një lloj informacioni për masa konkrete që institucioni duhet ndërmarr për t'ju përmbajtur vendimin të komisionerit në rastin konkret. Komisioneri për mbrojtje nga diskriminimi tregon se kjo ankesë e banorëve është përcjell pranë institucionit nga një organizatë që operon në Shqipëri. Vetëm se unë dua të shënoj dy pika, le të themi që lidhen me rastin. E para njëherë ankesa ka ardhur si shqetësim i banorëve të zonës, por edhe është adresuar juridikisht nga një organizatë në mbrojtje të drejtave të njerëzit që operon në Shqipëri. Dhe le të themi e dyta që ka qenë shqetësuese në konvështrimin tonë është që gjatë procesit hetimor që neve kemi bërë, ajo që është vënë re është që në rastin konkret bashkia nuk është treguar bashkëpunuese për të sjellur informacionin e nevojshëm në mënyrë që të na lejonte që të kryenim një hetim akoma më të thellë në situatën e konstatuar. Në këtë konvështrim, problematika është e dyfisht, sepse nga njëra anë, neve, institucioni nuk i ka dhënë mundësin vetës që të tregoj argumentat e ti që pse nuk ka ndodhur këto investime në këtë zonë, ose të na japë prova konkrete mbi investime të kryera në këtë zonë, dhe për rjedhoj, ju duhet dini që sidomos në çështjet e diskriminimit, nuk e ka barrën për të provuar ai që ankohet.
por barrën për të provuar e ka subjekti kundër të cilit është ngritur pretendimi. Pra në rastin konkret, ishte Bashkia Durrës ajo që duhet provonte që jo, në këtë zonë janë kryer investime, në këto vite të provuara me të gjitha shkresat, pra ishte Bashkia Durrës ajo që duhet provonte që janë kryer investime dhe nuk ka pasur diskriminim. Në momentin kur Bashkia Hesht dhe me gjithë shkresave të përsëritura nga ana e komisionerit që të mund të marrim informacion, të mund të administrojmë informacion konkret nga ana e bashkisë. Dhe në momentin që bashkia nuk e ka sjellë të informacion, atëherë kuptohet që qëndrojmë si të bazuara pretendimet e organizatës që ka sjellë çështjen dhe të banorëve që banojnë atë zonë. Qendra Durrësi Aktiv, që po zbaton projektin Qytetarët Aktorë dhe Faktorë në Vendimarrjen Lokale me mbështetjen e Lviz Elbenia, në bashkëpunim me Qendrën Konsumatorit Shqiptar, ka ndërzuar një ankesë ndaj Bashkisë Durrës tek Komisioneri për Mbrojtje nga Diskriminimi, i cili së fundmi ka konstatuar diskriminim për banorët e zonës së Ish Kënetës nga ana e autoritetit vendor.